Një jemi mirë që 25 vjetë më rallë që funksionujme dhe këtë vite shënujme 25 vjetorin si organizat, nuk nga ka ndodhë as edhe një herë të vetëm me nga rrjedhë një informacion para publikut. Edhe për te i kësoj që s'ka rrjedhë informacioni, edhe qasja, edhe mnyra, edhe siguria, besimi, profesionalizmi që jipet një personi kur vjen organizat, unë mendoj që e kryon qatë relacionin e besushmëris, që gratë shumë herë thujnë kjo shpia dytë për neve, edhe e gjejmë vetën në organizat, po se ku në gjeni, do me thonë se ku që shkojnë të shpia e prinderve. Kështu që këto 25 vjetë, shumë herë nga ka ndohë që kur kemi bisedu me gratë, po edhe burat kanë tonë, para se me vendosë në familja me shku në gjeni, me shku të prinderit, kemi vendosë marë në KRST se këto ke mujtë me zbulu edhe me foldera sekretit tonë. Mësë harojmë se me jetu 25 vjetë me një sekret në mrena për bratat, shkatronë. Oshtë e fështirë 24 orë, me mbajtë një gjë, fshehu ndaj burit, apo ndaj fmive, e leje më sflasim 25 vjetë me radhë, ka gru dhe burë, që ende se ndonë, këtë sekret familje. Pra ndaj, organizatat jo qeveritare, me ndoj që ka një rol qenësor, mi avë kryu që të farë hapsiren, ku gratë dhe burat, që atë dhimbjen shpirtërore që nuk arin kur me përpunu, ose me diskutu, edhe mu ka sa fytë rëthësojnë familje, me ndarë në përorganizata jo qeveritare dhe me punu ma tuti qysh me ecë me këtë plakë e cilas është fare lete dhe kjo traumë s'para largohet, nuk trajtohet ajo që ndronë me personin, vetëm mësohet, personin adaptohet qysh me menagju emocionet, qysh me menagju frigën, edhe simptomet tjera që vinë si rezultat i dhunë seksualit lukë.